Dhe ma s'kena punë ne, qa ka bo ajo ma kiqe, len hallë dhe qa ka bo, se gjyna, burda ajo ka bo. Po jo më thot, thot për suatën. Jo, e di pse thot ajo, se një ditë kur u futa në live, në suata, aq të horizont ka kiqe tani, mos e shirë këtë burë. Të qa është horizont të zemra, po pse duhet na hedhin neve poshtë, ai ka hedhë edhe ty poshtë. Po ç'pun kam unë, bëni çfarë doni, më burr hyni me këtë doni, mos i them asnjërit, më të hyni më kiçe, hy me rëp shtëpi, hy me këtë kiçe. TikTok u është luftë, o kiçe, se ke kuptuar ti ti je i vjetër në TikTok, në Instagram e kozi një të. Fare, mund ta thash, o Tego, e man mend Emilianon, Emiliano Starovën, e man mend? E njeh Emiliano Starovën? Është i çun, shoh i shoku Suades. Edhe kam pas shokun se njoh me vite këtë Emiliano Starovën. Edhe kur erdhi Suada një në Shqipëri, që isha zënu me Suadën, edhe më mori në telefon. E tha, ajo tha ka ikur, ai ka ajo tha ka ikur në banjo, si e si ta shaja unë Suadën. Edhe unë thash, pse del me atë? I thash, unë edhe kam thënë dhe Suadës në sy, nuk del njëri me ty se je e degeneruar. Kaq o vlla. Edhe doli Suada, ua tha po më shan, me demek më preu mbes mua. Edhe unë atë moment i thash mirë, vazhdoj, i thash i bëra bllok, i bëra bllokun. Kur shikoj Emiliano, unë pas para një dy javësh, po ti pse më ke bërë bllok, jo po pse, e kam llafin që unë po të bëra bllok me mua nuk bëhesh me. Po të bëra bllok, Ah, e mora vesh. po të bëra bllok me mua nuk bëhesh me. E mora vesh. Jo, kisha këtu prasë, vari kari. Se unë nuk e ul fytyrën time, nuk e ul fytyrën time, o Tego për asnjë. Unë jam kiqa, nuk e ula fytyrën për asnjë. Unë të njoh dhe kam shumë respekt, pavarësisht se bëjmë këtu shaka këtu. Edhe për Kozin kam shumë respekt, për atë zot, për kokë të familjes. Edhe që më ngacmon, shakati për ne, përderisa futem TikTok unë tani, di për edhe edhe këto shakat. Po jo të shajmë në familje ku më të diuna. Kështu jo. Po shaka bëjmë mëngjes drejt darkë sa doni ju. Po lere s'ka problem, s'ka gjë, le të futet, nuk ka problem. Po që e vret me andjen me zemra ime se TikTok kështu e ka ama. Kur të vinë nesër pas nesër, Ai famën e mori në Akozi. Në Akozi, në aty. Kush e njifte atë? Grande. As edhe njeri. Po vjeni na pse bën gjëra, pse bën unë komentoj që parë të live se për këtë ku vjeni na. Mirë mëngjes o interes o kiçe. Mirë mëngjes o interes. Kush e njifte këtu në TikTok? Përshëndetje zemra, përshëndetje, po të më bësh mua këto, apo s'ka lindur ai pjesa me të më bëj mua gjëra të tjera. Po, pa unë futeshe me ty pasaj. Nuk ka lindur. Nuk ka lindur. Ore, në gjokë këtu, nuk ka për të zi me Suadën, shumë shpejt, ai mbaj Ka për të zi, po, po. Nuk i kap dy javë ai. Nuk e kanë shumë të gjatë atë. Nuk e kanë shumë të gjatë dhe do ta shikosh do vi këtu, po e futët ju jeni më o James Bond, o Megalux. James Bond. Do të thirr pak në WhatsApp pastaj James. Lajme të mira kemi. E ka shumë të shkurtur ai kiçe, mirë e ka kozi. Jo lajme, po do të çudis me rob shtëpie. Unë e di o zemra. Prandaj më vjeni James Bond, ça janë shto dhurata o James, par zotin rob. Ça janë shto më James? Po kiçe, po çe vret mendjen për muhabetet TikTok o ama. Kam tash me Blok edhe sot. Se unë kur një njeri e mbaj afër, e dua fort edhe nuk një lejoj se kam hedhur poshtë për asnjë gjë grande, se të ma bëj kështu, më kupton? Se të ma bëj kështu. Këtu qa nuk po bëhet me ti vajt, qa nuk po bëhet. Po hajde, hajde. Ajo, Se kam i lojo kiçe. Po, ajo Tego nuk ka byth përballet me mua këtu në live, Suada. Nuk ka byth ajo, nuk ka piçka e përballet me mua këtu në live, se është e humbur. Ka kaluar në depresion goca, më nuk është mirë, ka kaluar në depresion. Piçk, ore piçk, nuk ka të futet me mua në live. Kam i loj tani e çuna me atë. E, nuk ka ajo, fare. Do të më masakru. Fare. Goca ka kaluar në depresion. A ti ki pak o ti kiçër? Në rregull, në rregull. O Tego, ngjona pastaj. Aj se dëgjojmë zemra, ajt, çat, natë. Ka ajo, nuk. Shpërndani pak live-in e çuna, rep, se është ardhur çaj Itali, rep, kam ja shkatru karrierën Italit. Rep. Janë si leck. Hajde, hajde, hajde. Ej, më thotë me zonja, ti heqësh atë blokun, me i bere dhe këtë blok, më kurve, aman. A të qifsha arop të grande, të qifsha arop mu në pjesë, oro pjesë, që kozi. Ka mbajtëm gjithë drejt darkë. Për shokun atë, do t'japi tre pikë. Ha të qifsha rob, o motër qirë shumë, o pederas. Mu be të futet Andresi. Ai ka blok. Rob, të Jam qifsha tre rob. pikë që ty. Hajde, hajde, shiflojnë se na lep pa lek tani, na çave karen. Alla famën ty e motër qirë Ku shumë. më mori fitore ti? Shpar. Ha më Klea, shef ça të bën? Sa mirë ta bën, di sa më bëhet qef. Me drita të shkoja, nuk nuk. Ulja zonin pak, ulja pak zonin, ulja zonin që ta diskutoj. Ulja pak zonin, o Klea. Grandin këtu, mama, si që ka ta grandin. O Klea, Ulja më zonin, më bu. Ka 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 turir Klea të flas për gifterat. Gifte mund vizita. E ka me mua të të. Pati xhelozi edhe Xhixhin, e, edhe Xhixhin. Erdhi te mua. Ai mund Xhixhi vizita. edhe ke unë ka gjujt ai besime, edhe ke unë ka gjujt diçka, Po, po. 500 pikë. Pastaj erdhi edhe te mua kur kishem e, Po ishëm- gjitha ne më shkojnë, gjitha ne i shkojnë njerëz. E mori mund vizin. E mori Zerma Bepin. Po thoshte për Gigin, Gigi po deshi do vive te ty, po deshi dhe te mua. Ishe më si e pa audiencë, po, po ishe, ishe më më i të zonin, më bëjmë diskutim këtu vetë. E pesha ta e O Klea, e të e zonin ajo, po. Ishe me atë pidhë rob, si. Po ishe ma të pidh motre, burr, që e rob, të të O ti shok, a të e eshe, vlla. Pse? Thoshte unë nuk e lexoj. moj. Jo, Është djalë jo, bespreme, jo. Rini I ka, vetë, se unë nuk të vlla. Po i ka bu se se në ato në gjuha ta pidh robsh atë, por që ja rob. Dil fare më vaj, qa je pa, po dolar, po qa fame, po, ma ullën audiencën në tokë. S'kena me kë me hy, më vaj, s'ka asnjë më bishe, me kë me hy. S'kena me kë me hy, o vllaj, kupto ti qa problemi është tu. S'ka njerëz me kë me loz, o vlla, ka ndryshu TikToku. S'ke të lozësh, më, o, me, me këtë bësh loj. S'ke i rob me këtë, këtë, me këtë bësh loj, o vllaj. Kupton? Fire, shkoni te Fire, se edhe Fire i po shko piramid për ditë e ditë po bie. Për javë do ta keni pikat, ta shifni. Duroni. Uhu, sa kena pritë për cjell këtu. Nuk rri për herë audienca 20.000 veta live, po. burr. Së boni budallenj. Tali, po s'na erdhi Tali, më burr. Një që këta që shajnë, më vari karin, me dresa rëpqimash. S'po gjem asnjë me kë me loz, ma më vdekshin në rëp. Thirrni pak Aronin, që qa telefoni është ky 7 meta, bishe, sa i bukur e dak. Qia motrën, super telefon, o, bishe. Më vdekshin në rëp, super telefon. Super mega telefon, o çuna. Oh, s'po gjem një lojtar. Sa i bukur është ata ku me rëp shtëpie. Ky o telefon që ja vlen me u ble, bish. Do ble dhe i të zi, ta kem edhe i tjetër, tre cop. Shumë të bukur. Telefona mjete, vllai, më vdeksh në. Mjete, mjete. Si me qenë i rrënjish. Që ka në më kushë, që është të bo kjo?